Përshëndetje të ndëruar shikues, po ndiqni edicionin e lajmeve të orës 9 televizionin publik të Kosovës, fillojmë me ngjarjet e ditës. Komisioni Zgjedhori i Serbisë ka vendosur që serbët nga Kosova do të mund votojnë sot në referendumin e Serbisë në qendrat e votimit në Kundshurmli, Novi Pazar, Rashkë e Vranjë. Ata do të mund të votojnë atje pasi që në Kosovë nuk do të lejohet organizimi votimit. Autoritetet e Kosovës ua kanë dhënë mundësinë serbëve që kanë dy shtetësit që të votojnë me post ose në zyrën ndërlidhëse të Serbisë. Dje kuvendi miratoi një rezolut që ndalon organizimin e këtij referendumi kushtetues të Serbisë brenda territorit të Kosovës. Ky vendim ishte në vijë me qëndrimet e krerëve të shtetit. Rreth 100 qytetarë sërb protestuan mëngjesin e sotëm në veri të Mitrovicës pas miratimit të rezolutës kundër mbajtjes së referendumit sërb në territorin e Republikës së Kosovës. Ata kanë vendosur një kuti votimi në qendër të qytetit si performancë, ku kanë votuar disa nga të pranishmit. Tani lidhemi me gazetarin Arton Mulliqi, gazetar, përshëndetje. A mund ma thuash, a ka përfunduar protesta? Po, përshëndetje nga veriu i Mitrovicës, siç edhe u tha në lajmin që sapo e transmituat, pra rreth një orë më parë, këtu në sheshin Car Lazari në veri të Mitrovicës, është mbajtur një tubim i qytetarëve serb të cilët kanë shprehur pakënaqësinë e tyre për vendimin e qeverisë së Kosovës për të mos lejuar mbajtjen e referendumit të Serbisë për ndryshimet kushtetuese në territorin e Republikës së Kosovës. Ky tubim ka përfunduar qetë dhe pa incidente, derisa në ballë të njerëzve të cilët ishin tubuar dhe kishin improvisuar edhe një kuti votimi me mënyrën se si do duhet votojnë në referendum, ka qenë edhe Goran Rakic nga lista serbe, i cili ka thënë se nuk e kanë të qartë se pse nuk është lejuar mbajtja e referendumit në territorin e Kosovës. Në ndërkohë që nga orët e mëngjesit, unë kam shëtitur në për veriun e Mitrovicës dhe kam parë se situata deri në këto momente paraqitet e qetë. Shkollat të cilat i kam vizituar, shkolla Sveti Sava dhe shkolla e mesme teknike janë të mbyllura, por edhe shkollat e tjera këtu në pjesën veriore nuk janë të hapura. Nuk jam para as njerëz tek këto shkolla, ndërkohë që qytetarët në këtë pjesë po vazhdojnë që të jenë si çdo ditë tjetër normalisht në këtë pjesë të qytetit, por pa tubime dhe pa mundësi që të votojnë për referendumin për ndryshimet kushtetuese të Serbisë. Në ndërkohë që dihet se serbët tashmë kanë të drejtën e tyre me vendim të Komisionit Shtetëror Zgjedhor të Serbisë që të shkojnë në katër qytete serbe për të votuar, pasi që një gjë e tillë nuk do të mund të kryhet në territorin e Kosovës sipas vendimit të qeverisë dhe rezolutës së miratuar një ditë më parë në kuvendin e Kosovës. Në pjesën veriore, për orën 12, si pas policisë e Kosovës, është paralajmëruar një protest, po ashtu për të shprehur pakënaqësinë sa i përket vendimit të qeverisë së Kosovës për të mos lejuar mbajtjen e referendumit për ndryshime kushtetuese në territorin e Kosovës. Nuk ka ndonjë zhvillim i cili do të vlente të përmendej sa i përket pjesës veriore deri në këto çaste. Ne do të vazhdojmë të jemi në veri të Mitrovicës për të përcjellur gjendjen nga afër dhe për të parë se cilat do të jenë informacione dhe të reja të fundit sa i përket zhvillimit të ditës sotme. Ajo që dihet është se transporti është organizuar tashmë për partin e qytetarëve, me disa nga qytetarët e kësaj pjese që kanë pasur rastin të flasë, nuk është që kanë shprehur ndonjë interesim për shkuar dhe për të votuar në Serbi, natyrisht duke shprehur pakënaqësinë e tyre për mos lejimin e ushtrimit të drejtës së tyre për të votuar në Republikën e Kosovës, vendim ky i marrë nga qeveria e Kosovës dhe i mbështetur nga kuvendi me një rezolutë e cila është nxjerrur dje me 76 vota nga ligjvënësit kosovar. Faleminderit Arton për këtë linjë të drejtë për drejtë. Kalojmë tek gazetari tjetër Jeton Musliu, cili ndodhet në pikën kufitare të Jarinjës. Mirëmëngjesi Jeton. Mund t'na thoni si është gjendja sot në këtë pikë kufitare? Përshëndetje për dytën herë Laura, po jemi këtu në pikën kufitare në Jarinjë së bashku me kolegun kameramanin Besnik Latifi, edhe siç mund edhe ta shikoni nga pamjet prapa meje ka
Luar tashme që të shtohet edhe kolona e automjeteve në territorin e Kosovës, të cilët janë nisur në drejtim të Serbisë për të votuar në 45 qendrat e votimit të cilat janë të përcaktuara nga qeveria e Serbisë për të gjithë votuesit nga Kosova, pra shtetasit e nacionalitetit serb, shtetasit e Kosovës, të cilët kanë shtetësi të dy fesht. Siç mund ta shikoni edhe në këto momente në pamje që ofron kameramani ynë, tashmë pika kufitare në një farforme është bllokuar nga numri i madh i automjeteve, si dhe i autobusëve, të cilët ka rreth 10 minuta që tashmë kanë filluar që të rritet, që të zgjatet edhe kolona, pra janë disa kompani të ndryshme dhe në këto momente janë dikur rreth 9 ose 10 autobus më utar të cilet janë nisur në drejtim të Serbisë për të hedhur votën e tyre në referendumin e organizuar nga shteti serb. Ne patëm rasin që të bisedojmë edhe me disa prej qytetarëve të Kosovës të nacionalitetit serb, të cilet thanë pjesa dërmuese e tyre që po shkojnë sot për të votuar edhe pse është ditë pushimi. Pjesa kryesore e tyre thanë se do të shkojnë për të votuar në Rashk për shkak të afërsisë që është me komunën e Leposaviçit dhe kryesisht me pjesën veriore të vendit. Ndërkohë në hyrje në drejt territorit të Republikës së Kosovës nuk vërehet një numër i madh i automjeteve për shkak se pjesa më e madhe e qytetarëve tashmë janë drejtuar në drejtim të Serbisë dhe me siguri që në orët e mesditës ose eventualisht të pasdites, atër pritet që të ketë fluks të shtuar të qytetarëve të Kosovës të nacionalitetit serb. Do të kthehen në çdo që tjetë, pjesarët e policisë së Kosovës janë duke kryer të gjitha atë, pra është situatë e normale, e qetë me një fluks të shtuar të qytetarëve. Ndërkohë që siç kemi raportuar edhe më herët, ne kemi parë edhe pjesarët e policisë së Kosovës të njësi speciale të cilët janë shpërndar në pjesë të ndryshme të vendit në veri dhe në komunat me shumicë serbe në mënyrë që në rast nevoje të ketë ndonjë intervenim. Megjithatë, situata është totalisht e qetë dhe nuk ka asgjë që do të cenonte sigurinë dhe e vendit. Pra, siç mund të shihni, edhe momente është nën kontroll dhe e qetë. Laura? Faleminderit jeton shumë për këtë paraqitje live, do të lidhemi sërish për të marrë dhe informacionet e tjera në edicionet e ardhshme. Vazhdojmë tutje situatë qetë, paraqitet edhe në komunën e Gračanicës, qytetarët sërb thonë se janë të gatshëm të votojnë në referendumin për ndryshimet kushtetuese të organizuara nga Serbia, por vetëm nëse votimi bëhet në territor të Kosovës. Ndërsa, disa të tjerë janë shprehur se nuk duan të përfshihen fare në këtë proces. Ndërkohë dje, me 76 vota për e vetëm një abstinim, Kuvendi i Kosovës e ka miratuar rezolutën e përpiluar nga 4 grupe parlamentare që del kundër mbajtjes së referendumit serb në territorin e Kosovës. Kryeministri Kurti ka deklaruar se nuk janë kundër serbëve dhe se ata e kanë mundësinë të votojnë përmes postës ose zyrës tërlidhëse serbe në Prishtinë. Rezoluta e miratuar përmban 8 pika, sipas të cilave organizimi i referendumit të Republikës së Serbisë në Kosovë cenon rendin kushtetues dhe sovranitetin e Republikës së Kosovës, si dhe është në kundërshtimin me kushtetutën, ligjet e Kosovës dhe normat e praktikat ndërkombëtare. Me një minut heshtje nderuan të rënët e masakrës së Reçakut 23 vjet më parë. Pas kësaj, të shtunën ligjvënësit kishin vetëm një pikë të rendit të ditës në seancë të jashtëzakonshme të thirrur nga kryeministri Albin Kurti. Ajo kishte të bënte me nxjerrjen e një rezolute që kundështon mbajtjen e referendumit serb në territorin e Kosovës. Votimi për referendumin që do të mbahet nga Serbia i garanton komunitetit jo shumicë serb në bazë të kushtetutës dhe ligjit në fuqi në Republikën e Kosovës. Por ushtrimi i kësaj të drejte duhet të bëhet nën ombrellën e këtyre normave juridike tona. Kundër referendumit ishte edhe LDK e Lumir Abdixhikut, vetë se ishte edhe kundër rezolutës në formë të tillë. Pra ka diçka rezoluta që të ofron si mjet që përgjësia kushtetuse dhe definimi rolit tënd kushtetus nuk ta jep. A ka diçka shtesë që Kuvendi du të ofroj ty si kryeministër, që s'mund të zbatosh rendin kushtetues të territorin e Kosovës. Në salën plenare u shfaqën edhe deputetët e listës serbe, të cilët kërkuan që të lejohet mbajtja referendumit.
Jeni duke shkelur të drejtat themelore njerëzore, me këto veprime ju keni cenuar popullin ton dhe po avështirësoni serbëve jetën, ju dukeni qesharak në sytë ndërkombëtarëve. Në emër të listës serbe ju ftoj ta ndryshoni vendimin tuaj, prandaj antar të qeverisë ne nuk do të jemi pjesë të seancës për diçka që është antiserbe. Pas fjalës së tij, Simic me kolegët e grupit parlamentar lëshuan sallën, derisa përkraje për rezolutën dhe kundër referendumit, doli kreu i AK-s Ramush Haradinaj. Aleanca për Armërinë e Kosovës vlerëson se referendumi kushtetues i Serbisë në Kosovë është jo kushtetues dhe jo ligjor. Votimi me post edhe në zyrën ndërlidhjes së Serbisë përmbush standardet ndërkombëtare, cilat pashtu i respekton edhe Republika e Kosovës. Megjithatë, pas disa kritikave të LDK-s për çështje procedurale e një rezolute tjetër të nxjerrë nga ky subjekt, grupet parlamentare nxorën një rezolutë përbashkët. Rezoluta përfundimtare e dakorduar në mes të katër grupeve parlamentare lexon si vijon. Në ne, Kuvendi i Republikës së Kosovës, si përfaqësues i qytetarëve të Republikës së Kosovës, shpreh qëndrimin e përbashkët se organizimi i referendumit të Serbisë në Republikën e Kosovës cenon sovranitetin dhe rendin kushtetues të Republikës së Kosovës. Kjo dhe u përkra nga ligjvënësit, ku nga 77 deputet, 76 votuan pro e pati vetëm një abstenim. Miratimi të kësaj rezolute i ka dhënë përkraje edhe presidentja e vendit Vjosa Osmani, ndërsa partia më e madhe opozitare PDK një ditë më parë ka bërë të ditur qëndrimin se nuk merr pjesë në seancë, edhe pse është kundër mbajtjes së referendumit për ndryshimet kushtetuese të Serbisë në territorin e Kosovës. Presidentja e vendit Vjosa Osmani e ka mirëpritur vendimin e Kuvendit Kosovës për të viratuar rezolutën kundër mbajtjes së referendumit të Serbisë në Kosovë. Osmani ka thënë se institucionet e Kosovës një zëri e kanë refuzuar mbajtjen e këtij referendumi në Kosovë. Ajo tha se do të vazhdojnë bashkëpunimin me aleatët në fuqizimin e sovranitetit dhe ruajtjen e integritetit territorial të Kosovës ndaj veprimeve destabilizuese të Serbisë. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Memli Krasniqi ka thënë se PDK-ja i ka shprehur qëndrimet e saj për referendumin sërb dhe se nuk ka asnjë arsye që të mblidhet kuvendi për të diskutuar më shumë për këtë temë. Sipas tij, nëse qëllimi i seancës së jashtëzakonshme ishte që Kurti ta gjuante përgjegjësinë e qeverisë te kuvendi, atëherë ai po friksohet. Referendumi i Serbisë në Kosovë do të ishte antikushtetues dhe si i tillë është i papranueshëm dhe nuk duhet lejuar. Kushtetutën e ruajnë instrumentet e pushtetit ekzekutiv e jo rezolutat e kuvendit, ka thënë Krasniqi. Vazhdojmë tutje. Misioni OSBE-s përmes një njoftimi për media ka bërë të ditur se në rrethanat aktuale për fshirje dhe pandemin është e pamundur që misionit merret me grumbullimin e votave për referendumin e Serbisë. Këtë e kanë thënë duke argumentuar se për të marrë me grumbullimin e votave duhet pajtimi të gjitha palëve dhe në mungesë të kësaj misioni nuk mund ta realizojë një operacion të tillë. Një qëndrim të tillë OSBE-ja thot se ua ka bërë të qartë të gjitha palëve. E pro qëndrimit të institucioneve të Kosovës janë shprehur edhe analistët, si pas tyre kjo është një metod e vjetër e Serbisë që pretendon të cenoj kushtetueshmërin e institucioneve të Kosovës, gjithashtu analistët lirësuan lartë edhe rolin e opozitës karshi këti qëndrimi. Paralajmërimi mbajtjes e referendumit të Serbisë edhe në komunat me shumicë serbe në Kosovë, edhe nga analistët po cilësot si shkelje sovranitetit të Republikës e Kosovës, Arta Tahiri ka thënë se nuk mund të shkuat me standardet të dyfishta kur bëhet fjalë për çështjet e tilla, ka që të ndjeshme si që është edhe kjo. Ajo ka thënë se qytetarët serb që kanë dy shtetësi, shumë thjesht dhe lehtë mund të votojnë për referendumin serb në këtë mënyrë. Nuk mund të bëhet që të mbahet një referendum për komunitetin serb në Kosovë, ata të cilët kanë dy shtetësi, një gjë e cila është praktik jo vetëm në Kosovë, por çdo vend ku ka pakica, e cila bëhet përmes ambasadave apo institucioneve, po ose edhe shkuarjes në vendin e ngjarjes në shtetin e Serbisë. Analisti tjetër Artan Muaxheri në lidhje me këtë ka thënë se Serbia po tenton ta cenojë kushtetutën dhe ligjet e Kosovës, derisa ka quajtur të duhur qëndrimin e institucioneve të Republikës dhe partive opozitare. Duhet gjithsesi të potencohet fakti që nuk po ndalohet referendumi, por po ndalohet një referendum i cili do të bëhej në mënyrë jo zakonshme, jo normale, duke u bërë në
qendrat votimit në për shkolla, pra nuk po ndalohet. Referendumi po lejohet me post edhe me zyrën dëlirëse, si që ndodhë gjdo kondë. Ndërko për këtë ambasador të vendeve më të fëqishme të akredituara në Kosovë kanë kërkuar nga qeveria, që të alejoj qytetarve sërb votimin për referendum, derisa kjo e fundit e ka kundërshtuar, duke dhënë se një gjë e tillë do të shkelte rënd suveranitetin dhe integritetin e Kosovës. Për shumë vjet, Serbia ka vazhduar të furnizohet me armë luftarake nga Rusia, ndonse kjo gjë ishte paralajmëruar se do të ndërpritet. Kjo po konsiderohet rrezik për Ballkanin nga njësit e çështjeve të sigurisë në vend. Ata kanë arritë ta kalojnë edhe 2% e brutoproduktit vendor, edhe armatosja e tyre po vazhdon. Tash së fundit pas vitit 3 ishte një prezentim, gjithsesi një demonstrim i njësisë 74, brigada 74 i veprime speciale të ushtrisë serbe, dhe aty u demonstrua edhe një armatim, kinse vrasje i tanksave, që kornet quhet prodhim rus. Ai realisht në skim tongsa, nëse kjo i destinohet me qëse e ka të bëjë me autoblinde atjerë, mi po kjo rrezikon sfori pranin në ndërkomtare ushtarake, këforin. Për fatë mirë, mendoj që bashkësia ndërkomtare zbashko me aliancën veri atlantike, janë duke e monitoruar rajonin e Balkanit si votër e rrezishme e ma konkretisht Serbin, e cila ajo vetë, përbën ma te për armatim se 90% vendet të rajonit Balkanit, duke përjashtuar Kroacin. Kësisoj, ajo para qëtë rëzik, po t'i ipet mundësia, sepse për ndryshe, duke filluar nga Kosova, Macedonia, Malizi dhe vendet e tjera për rreth, janë të stacionuara forcat e këforit dhe për këtë arsye, nuk mendoj që para qëtë rëzik, për rajonit të Balkanit, mirë po nuk preashtohet e një mundësi një avanturët rëzikshme e cila mund të bëj qeveria e Vučićit, e cila nuk dalën nga qeveria e Miloševićit. Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Bosnia, Hercegovina, Serbia dhe disa shtetet të tjera nga nesër për shkak të shifrave të larta të infektimeve të reja me koronavirus, Gjermanisë do t'i kategorizoj sërish tek lista e vendeve me rrezik të lartë. Këtë e bën me dije Instituti Robert Koch, ndërsa përjashtim nga lista e rrezikut tek vendet e Ballkanit Perëndimor përbën vetëm Kosova. Zonat me rrezik të lartë janë vendet ose rajonet ku numri i të infektuarve gjatë 7 ditëve të kaluara ka qenë mbi 100 për çdo 1000 banor. Ky është kriteri kryesor, por ka edhe të tjerë si shpejtësia e lartë e përhapjes, shkalla e shtrimit në spital ose shkalla e ulët e testimit. Për të hyrë në Gjermani, ata që nuk e kanë asnjë dozë të vaksinës nevojë të testi negativ dhe 10 ditë karantinë. Qeveria Gjermane jep mundësinë udhëtarve të dalin nga karantina brenda 5 ditve nëse testi rezulton negativ, ndërko për fëmije deri në moshën 6 vjeç nevojtet vetëm karantin 5 ditore. Mungesa e ndryqimit publik në për autostratat e Kosovës po shkakton të lashe shoferve për shkak të dyskrimeve të ulta. Nga Ministria Infrastrukturës ka njoftuar se kontrata për këtë qështje është në procedur të prokurimit. Zëvendës Ministri këti dikasteri, Hysen Durmishi, thot se shpreson që me nënshkrimin e një kontrate për këtë qështje, ndryqimi mund të përfundoj në fund të januarit të vitit 2022. Prej vitit 2017, një pjesë e madhe e teritorit Kosovës nuk e qenë i mbuluar me kontrata për sinjalistik dhe ndryqim, dhe pra që ma shumë se 4 vite nuk ka pas kontrata aktive, më ndej këto probleme kanë shku vazhdimisht duke u rritur dhe ne me njëherë kemi fillu procedurën, sepse Londra ka qenë OSHP, derisa kanë përfundu ato procedurat ligjore në mënyrë që më na hap rruga për të lidhë kontratat reja. Tani jemi ka fundi i procesit dhe besoj që gjatë janarit veç do t'i kemi kontratat e nënshkruara. Të ndëruar të shikues, kaq për këtë edicion, faleminderit dhe miru pafshim.